nëntor bët një vit prej kur tha që veseli krasnici e selimi po mbahën në paraburgim në dhomat e specializura në hagë. Avokatët e licensuar po vazhdojnë të theksojnë se specialja ka devijuar në bi bazën e asaj për qëka është kryuar. Këtu ka njësër historia senatorit Zvistran Dikmarti, Në tashtu që uajturën shtëpje verë në burrel të Shqipëris, Marti pretendon se ish krere të ushtris lirimtare të Kosovës kanë kryer krim me trafikim organesh. Dik Marti në atë ku akuzon të krere të që kësë në krye me ish drejtorin politik të kësaj force, Hashim Thacin. Ajë përgjatë ku sa ishte prokuror kështë përgatitur një raport lider me këto pretendime. Në këtë raport e emri, presidentit tha që është përmendur rëth 27 herë, e po që të njëti në raport të martit e kishte e Asambleja Parlamentare e Kshilit Evropës në janar të 2011, duke i dhe në fuqin e një rezolute, mbi bazin e të cilës rezolut më pasta ju thëmelua dhe gjukata speciale për të vazhduar me akuzat e krerve të uqëkës. Me gjitha të, as një her, as një organ hetues nuk arriti të vërtetoj e faktoj, se në të ashtëquaj të rënë shtëpje verdh, u bët trafikim e organet të njerëzve, Ma djetash më pëdel se dhe akuza nda ishë presidentit tha që nuk kanë të bëjnë me raportin e martit që u votua në kshilën e Evropës, në vendimin e gjyqtarit të procedurës para praket të dhomave të specializuara, në mësionin e mbrojtje së krerve të uqekës të publikuar me 31 gusht 2021, në faqen 54.140, shkruat se raporti kshilit të Evropës nuk është përdorër për të mbështetur, as një nga akuzat penale me cilat zoti tha që është akuzuar përfundimisht. Gjyqtari procedurës para prake kujton se raporti i kshilit të Evropës është një raporti përgatitur nga një organ jo gjyqësor dhe që detyra e hartuezve të ti ishte për të mos kryer një jetim penal. Si konfirmimi kësaj, raporti i kshilit të Evropës nuk është përdorur për të mbështetur asnjë nga akuzat penale me të cilat Zotri Thaci përfundimisht u akuzua. Për kundrazi, akuzat aktuale rjedhin nga një jetim penal i pavarur dhe i panshëm. Në lidhje me këtë avokatit Aulant Hoda ka përmendur dy aspekte në rastin e ishë presidentit Thaci. Aspektu pozitiv është që nuk pritet, nuk është në gritë dhe rritash dhe nuk pritet të shtohën do një akt në lidhje me shtëpinë e verdë. Që është mira dhe për të, pa edhe për Kosovën, pra arsiju se mos të një losët Kosovën me një krem ashtë që mos razë. Pas taj aspekti negativ është sepse në një fasë të ndërmjetë me ju është aprovua kërkesa zotit ta për këndështimin e jurdikcionit të gjukatës. Huda i ka thënë se gjykata speciale ka devijuar mbi bazën asaj asajnë bitë cilën është kryuar. Dhe tash prokuria pranë në dhe dhë të specializuara është zgjëru me, me akta akuzat tjera, nivelli tjetër, ndërsa akta në pikat akuzës apo dëshimet lidhë me shpinë në trafikim e organëve nuk ka gjetur prova dhe nuk ka vazhdu me ato. Në nëntor bët një vetë këprej kur Hashim Thaci, Kadri Veseli, Jakub Krasnici e Rejep Selimi, po mbaha në paraburgim në dhomat e specializuara të gjykatës speciale.